filluar më duket edhe të luash sport që fëmijë i organizuar. Po, s'ka qenë atëherë, klasat sportive. Në klasat sportive. Por me një ndryshim që duke qenë se i mati ishte sportist i njohur, në atë kohë kemi qenë, si thua, tek Zoguzi, kemi qenë të famshëm që i madh na merrte të paktën dy vëllezërve, se i vogli flinte gjumë. Po. Na nxirrte që 6 mjesit për të bërë vrap. 6 mjesit për të bërë vrap. 6 mjesit dilim në pesë na di që dilje për të blerë vezë ose ndonjë gjë, por në 6 për vrap. Jo, mos mbi në rast se në atë kohë isha pastaj Skënderbega, kështu që edhe nuk kishte mundësi, nuk kishte mundësi të bija. Por dilim herë, don, flasim diku te klasa 8. Në atë kohë nuk ka qenë kulturë vrapi. Jo. Ishte të menin për të çmendur, të menin për... se pastaj pak më vonë unë krijova edhe një lloj klubi, pak më vonë, ku isha në gjimnaz dhe me vete, me mua... Klub vrapusish? Po, ishte, antari ishte Lume Bloshmi. Po? Blesh Koljaka i famshëm, po? Që nda nga jeta vitin e kaluar, edhe Eva Plumbi. Vinde edhe njerë dhe ajo Marcella famshme. Po ne kemi qenë një grup që bënim vrap, unë isha më i vogël. Ju pasini qenë grup për t'ju ndjekur mbrapa po, në vrap. Po, ne ishim grup që ndër asu rajonin. Po. Edhe sepse bënim vrap. Kam si pasur një vrap në Tiranë atko skonceptoi vrapi. Po, tek fush aviacionit. Po. Kam pasur një shok shumë të ngushtë, Gjan Xhorin, i cili sot është në Zeland, të cilit dyshonte që mund të arratiseshin atko dhe ne na më kanë thënë më vonë që ne na vëzhgonin sepse mendonin që ne bënim vrap. Për të arratisur. Logaritë që mentaliteti. Kur vrapoje, mendoje që duhet arratisur. Në kone kemi qenë një grup shumë i famshëm në atë kohë që dilim bërë një vrap në mëgjes. S'kishte lidhe me gjithë tjetër. Jo, Zhyrderin, në fakt, ka qenë në i farë mënyre shkrimtar.